para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Aktoria Egla Ceno u shpat fituese e edicionit të tretë të shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Fitoria e saj u kontestua nga një pjesë e fansave, të cilat mbështesin Romeon për edhe Heidin. Së fundmi, gjatë një interviste, ajo u vu përballë disa pyetjeve pikante. Tek sa kohët e fundit në rrjet kanë qarkulluar lajme se Egla po jeton në një lagje me Luiz Ejllin, aktoria tha se para tre ditësh është takuar rastësisht me këngëtarin Shkodran në ashensor. Po, e kisha dëgjuar dhe unë kur u shumbeva para 2-3 ditësh në ashensor me një biberon në gojë. Ai është bërë baba, unë e mora vesh thjesht kur e pash aty. E pash në ashensor dhe i thash. Mirë se erdhe në lagje, deklaroi Egla. Siç e thamë dhe më lart, Egla Ceno është shpat fituese 100.000 eurove, shumë kjo që mund të ndryshojë jetën. Thank you.